Ia jogës ivdes ogja, boshle kun gjeleti, s'mun t'a plotsoj askush, ishe babo i dytë për mua. Ish presidentja e Kosovës ati vite Jahjoga, ka njoftuar se ka vdekur ogja i soj. Për mes një postimi në Facebook, ajo tha se sot e la një figure dyte babojt dhe u shpre se ka len një boshlek që s'do t'a plotsoj askush. Një figure dyte babojt me la sot. Në mesin e me të doshurve të ti, ndërroj jetë ogja im, Ymeria Joga. Ashtu si që me këthën për hirë, ti e gjysma e babojt tëndë dhe gjysma e imja dhe kështu ka qenë gjithmonë. Boshlekun që le ti nuk mund të plotësoj askush, pasi ti nuk e qenë vetëm ogjë, por edhe babi dytë për mua. Me mollë për hirë qika jote ka shkruar tutje Jahjoga. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.